Si është futur arma në ambjentët e burgut, Se kjo është pa, edhe më shokuasja si ndoshtë Sigurisht, e, kjo është de fakt sepse ishte edhe një arma vogël, vogële atëherë, u tha fillimisht si është futur me dronë, por është e pa mundur që në një burgë të sigurisë lertë të vhyjë një armë me dronë e para njër dronë i bërnë E dyta, nësë do të hidet nga droni, sërish ajo arma kur bje në, në tokë kërcet. E treta arma, nuk hyrin momentin që së kolmjaca ishtë në, në aerim, mm. edhe pra i bje që së kolmjaca i paska patur kontakte me jashtë, që ta dinin kur është në aerim dhe ta hidhin nga droni. Gjë që sërish bje poshtë dhe është e pa mundur. Në dvjenin time, arma është futur me pjesë dhe uh, skaneri në burgun e Peqinit nuk ka punuar për një kohë të gjatë dhe nuk ka punuar sepse ishte prishur apo nuk ka punuar sepse dikush duhet të punojnë si të kanë ndihmuar, uh, kjo pastaj sigurisht do një një hetim të thelluar dhe për të shmangur të situatat të tjera të ngjashme sepse kjo ishte një shembull që fatkeqësisht ju dha krimit që ju mund të rekrutoni edhe persona brunda burgut të përdorin të gjitha metodat tuaja të, të kap një bashkëpuntor që është pjesë e institucionit, të fusni armë brenda në burg dhe të këthehe në dhe burgjit nuk e sa panë si që janë këthyre në vëndet e botës. Pra, ishte një mësim që e morë, në? No? Ishte gudzimi madhë dhe ata që e kanë porositur nëse është e porositur, që e kanë porositur këtë vrasje nga jashtë. Kështë që arma ka hyrë me pjesë, është bindja më e madhë. Kur është futur arma? Kanë ose pjesët e saj? Kanë do një dyshim prej sa kohë është a i mund të kishtë pasur armën? Unë kam divers, dy variante të dhona, sigurisht. Një variant është që ka rëgjesh muaj që Sokol Mjaqa e mba në armën brënda në burg, dhe ka patur dhe shqetsimet të ngritura nga pjesa e të dënuarve të tjerë, ndoshta në kanë ardhur edhe ne, pra si gazetarë, sëpse ndonjërë nuk gjinat të zgjidhjen tek institucionet dhe më pas në marrin ne për të bërë dhe publike dhe për të shmangur në një konflikt të mundshëm, por një pis tjetër është që mund të jetë futur rreth 20 ditë më parë, ko që përkonë dhe mëndërimin e drejtori të burgu të peqinit, sepse drejtori para ardhës i ku dhe u, u komandua një drejtuas tjetër që sot është edhe i, i arestuar për shpërdorim dhe tyra, kështu që Besoj mja qaj në, në deklaratën e ti do të atregoj në një farë mënyre se kur kja armë dhe si është futur brëmna. E kuptaj,